Fushata zgjedhore karakterizohet edhe nga largimet nga një forcë politike tek tjetra e kandidatëve të pakënaqur. Nga Elbasani, kryeministri Edi Rama nuk e përjashton mundësinë që deputeti Dash Sula një ditë i bashkohet Partisë Socialiste, duke quajtur këtë forcë si një shtëpi e hapur. Partia Socialiste është një shtëpi e hapur, nuk është një shtëpi ku duhet t'japësh provim para se të hysh a e di as e di programin. Tu ne kemi edhe të kuqfare, kemi edhe roz, kemi edhe pak më bëqelli. Do t'jemi të hapur edhe për blun. Dash Sula duhet të hyjë në një proces se mund t'jetë dhe i ditë edhe Dash Sula. Po për momentin duhet të dezinfektohet. I natë mund t'a kesh sa dush, po hakun duhet t'ja japësh që, me thënë drejtën, aty një njeri me ulërima për ditë, për komunitetin e vete, për miletin atje, se kanë ata një dytë aty si. Po duhet të heqi gjithë morrat e kënetës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha zhvilloi një konferencë me gazetarët për punën e Partisë Demokratike në prag të zgjedhjeve të 11 majit. Ai foli edhe për propozimin që Edi Rama i bëri Dash Sulës për t'u bashkuar Partisë Socialiste pasi u la jashtë listave të demokratëve. Dashnor Sula është një eksponent i Partisë Demokratike me investime reale në këtë parti dhe vendi i tij është në Parti Demokratike. Eksplorimi se njeri të pagabueshëm nuk ka. Njeri të pagabueshëm nuk ka. Ideja e tij për të gjetur stre tek Llapaj e mori përgjigjen sot nga Rama. Rama i thot atij që sa shkon tek Llapaj, hajde tek unë, se është një lloj, po të paktën unë jam unë padroni. Kështu që, pra, në këto deklarata, shifet se sa e pa vend ka që sa e gabuar ishte për zgjedhja që bëri Dashi me Llapaj. Nuk ka, sepse ata janë një lloj. Ato janë patericat e Edi Ramës.